mobilizim a jashtëzakonisht. Minister, sot ka ndodhur dhe paralelisht me këtë aksionin që e folëm, aksioni transporti 2, ku janë arrestuar 19 veta në Shtërpse dhe në Mitrovicë të Veriut. Dhe ka të bëjë me kontrabandën ose veprën penale tregti e ndalume. A kjo në vazhdim e çfarë aksioneve është? Po rën, ne jemi dëshmitar që për vite të tëra, ne kemi parë një gjakderdhje financiare të tmerrshme. Kosova nuk është vend i varfër, Kosova është vend i vjedhur, edhe këtë hajni ne kemi vendosë që të ndalim. Kjo nuk është vendim vetëm juni, kjo është vendim, si që thash, i gjithë shëqeris, apo elementit më të shëndosh të saj, shumicës absolute të saj. Dhe prandaj është vazhd e luftimit të kontrabandës, e asaj e cila ka qenë e lidhur me katër komunat veriore në Kosovë, ku kemi pa një situatë me të vërtet të rënd, e cila në suazat të një logjike normale asë nuk mund të spjegohet. Por, t'jemi korrekt. Po ashtu sot, policia Kosovës ka luftuar kontrabandën edhe në kufirin me Maqedoni. Do të thotë, një sasi e caktuar e mallrave është konfiskuar pasi që është zbulu një kamion me mallra duke kaluar ilegalisht në territorin e Kosovës. Do të thotë, ne me çdo kusht, me çdo mjet, në çdo cep të Kosovës, jemi duke luftuar, Minister, më falni veç pak t'ju ndërprej. Kamera ju është ndalë dhe momentalisht na nuk për ju shojmë juve fare. Po kështu për ju dëgjojmë shumë mirë. A ka shanca që e keni ndalë rastësisht? Jo, në fakt të rënë kam shumë firje telefonike në të njëjtën kohë, që ne po flasim përmes telefonit. Besoj se tash po shihem. Po tash po ju shojmë, po ju lutem vazhdani. Po, do thotë, ne si që theksova dhe më herët, nuk jemi duke pranuar kurfar ekzistencë të ombrellës ndaj krimit, apo të ombrellë e cila kamuflon, mbron, asiston krimin në Kosovë. Dhe nuk do të pranojmë asë në rastin kur kjo ndodhë prej strukturave paralele, apo prej kriminelve të cilës dohet një. Nuk ka kurfar arsyetimi që Kosova të toleroj kontraband e cila dëmton ekonominë e Kosovës, e cila dëmton bizneset e ndershme të Kosovës, apo e cila sjell edhe rreziqe të tjera edhe për sigurinë nacionale. Minister, në të kalumën,